إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Vëllezër të nderuar, ky është mësimi i katërt në temën e kaderit. Tani jemi futur pothuajse plotësisht në temën e kaderit, në problematikat, në çështjet të cilat duhen trajtuar, duhen njohur, siç ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam, el-an hamyal watis. Tani do të nxjerr lufta. Për këtë arsye, ju këshilloj që të jeni të vëmendshëm. Dhe me lejen e Allahut madhëruar keni për të përfituar shumë këto mësime. Për arsye sepse tema e kaderit është nga temat më të rëndësishme të Islamit. Tema e kaderit është një përshtyllje të besimit. Edhe i hap njeriu një portë shumë të madhe të njohjes Allahut subhanahu wa taala. Dhe sot do flasim për si fillim, do flasim për shtyllat e kaderit. Folëm në mësimin e kaluar për llojet e kaderit. Ndërsa sot me lejen e Allahut subhanahu wa taala do flasim për shtyllat e kaderit. Janë ato shtylla, siç kemi për shembull për Islamin, kemi 5 shtylla, 5 shtylla pa të cilat nuk qëndron Islami, që i dini vetë gjithë. Gjithashtu, edhe kaderi ka 4 shtylla pa të cilat nuk mund të quhet njeriu besimtar në kader. Dhe këto 4 shtylla janë e para Dija e Allahut subhanahu wa taala. Domethënë që të quhesh besimtar, ta besosh në të vërtetë kaderin, duhet patjetër që të njohësh dhe të besosh në lidhje me dijen e Allahut subhanahu wa taala, për cilën do flasim sot me lejen e Allahut. Inshallah. E dyta është shkrimi i gjërave. Shtylla e dytë e kaderit është shkrimi i gjërave, për cilën folëm pak a shumë. Rreth asaj folëm rreth e kaluar, por në një aspekt tjetër do flasim përsëri në mësimin e ardhshëm me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Shtylla e tretë e kaderit është dëshira e Allahut subhanahu wa taala për të ekzistuar gjërat të cilat ekzistojnë dhe kanë ekzistuar dhe do ekzistojnë. Dëshira e tij që ka deportuar në çdo gjë. Shtylla e katërt është krijimi. Dhe për çdo njërin prej tyre inshallah do flasim në mësimet e ardhshme me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Sot do flasim për shtyllën e parë. Të kemi përgatitur sot për të folur për shtyllën e parë të kaderit. E tham kjo shtyllë është shtylla e dijes. Sepse kaderi, siç e shikoni, përbëhet nga 4 shtylla, domethënë që Allahu subhanahu wa taala i ka ditur gjërat përpara pa fillimsi. Më pas i ka shkruar ato që ka ditur në Lauhi Mahfudh. Më pas ka dëshiruar që ato të ekzistojnë, dhe e katërta i ka krijuar ato dhe i ka sjellë në ekzistencë. Këto të katra janë ato që përbëjnë kaderin. Dhe nuk mund të quhet besimtar njeriu në kader derisa të besojë të katërta shtyllat, 4 shtyllat e kaderit, të cilat janë treguar në argumentet e sakta të Kuranit dhe të Sunetit. E tham shtylla e parë është shtylla e dijes. Ne nuk quhet besimtar në kader ai person i cili beson në veten e tij që Allahu nuk i di gjërat përpara se të ekzistojnë. Dhe për këtë shtyllë kanë rënë dakord të gjithë profetët, të gjithë profetët. Normalisht të gjithë të dërguarit të Allahut subhanahu wa taala, Allahu ka dërguar edhe ata kanë njohur dijen e Allahut më mirë se çdo kusht tjetër. Gjithashtu kanë rënë dakord të gjithë sahabët për këtë gjë. Edhe dietarët që kanë ardhur pas tyre kanë kundërshtuar në këtë çështje me xhusët e këtij umetit, kaderiet e parë.
Kaderit e parë të cilët kur dolën fillim fare thanë që Allahu nuk i di gjërat përpara se t'i krijojë ato. Mbas i krijohen, atëherë i di. Dhe kjo normalisht domethënë që kjo është gjë e kotë. Për shumë arsye do të tregojmë tash për këtë do flasim gjithë mësimin. Si mund të krijojë kur ai nuk e di? Nikoj që krijimi nuk bëhet pa dije. Ti je krijesë edhe për të bërë një vepër, për të bërë një gjë të thjeshtë. Nëse dëshiron ta prodhosh atë, ke nevojë ta njohësh se si prodhohet përpara se ta bësh atë. E çfarë mund të thuash ti për krijuesin e krijesave, për krijuesin e universit? Normalisht domethënë që logjika e shëndosh të çon tek kundërshtimi i prerë i këtij mendimi që thotë që Allahu nuk i di gjërat para se t'i krijojë ato. Thashi për këtë çështje kanë rënë dakord të gjithë sahabët, dhe argumentet janë të shumta. Edhe kjo pikë domethënë do të thotë që ne duhet ta besojmë që Allahu subhanahu wa taala di çdo gjë në mënyrë të përgjithshme dhe në mënyrë të detajuar. Edhe detajet e dijes së tij shkojnë tek thërmia më e vogël e atomit, nëse ekziston atomi. Se ata të cilët e pretendojnë nuk e kanë parë në të vërtetë. Domethënë që Allahu subhanahu wa taala i di të gjitha gjërat, nga më e vogla deri te më e madhja, pa përjashtim, edhe gjethen që bien. Sa gjethe janë ato të cilët bien në tokë, momentin që bien, sasinë e tyre, peshën e tyre, çdo gjë është dija e Allahut subhanahu wa taala. Kështu që Allahu subhanahu wa taala di atë që veprojnë njerëzit, atë që synojnë ata, atë që e thonë ata, atë që e shprehin hapëzi dhe atë që e shprehin fshehurazi, edhe atë që ata e përshpërisin në vetët e tyre ose e mendojnë në vetët e tyre edhe pse mund të jetë një fillim mendimi. Bile Allahu subhanahu wa taala i di gjërat edhe përpara se të mendojnë ata. E di Allahu i mëdhëruar në pafillimsi që ti do ekzistoje, edhe përpara se të ekzistoje ti e di që çfarë do bësh ti, sa do jetosh, kur do vdesësh e me radhë. Gjithë këto hyn te dija e Allahut. Prandaj Allahu di atë që ka qenë, atë që është, atë që do të jetë, edhe atë që nuk është. Nëse do ekzistonte ajo gjë që nuk është dhe s'ka për të ekzistuar, nëse do ekzistonte, Allahu e di se si do ekzistonte. Sa do ekzistonte? Si do ekzistonte? Të gjitha këto hyn te dija e Allahut subhanuhu teala dhe këto ne kanë treguar Allahu në Kur'an. Edhe profeti sallallahu alajhi wasallam hadith saktë do të tregojnë këto gjatë mësimit në Allahut. Thot Allahu subhanahu wa taala në vërtetimin e kësaj çështje kemi shumë argumente, për këtyre është fjalë Allahut mëdhëruar në surën Al-Baqara 22. Më falni, është ajetin surën Al-Hashr 22. Thot huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahada huwa ar-rahmanur rahim. Thot ky është Allahu, nuk ka të adhuruar tjetër përveç tij, është i dituri i gajbit edhe të dukshmes. Huwa ar-rahmanur rahim, ai është mëshirëploti dhe mëshirëgjeri dhe mëshirëploti. Thot është i dituri i të fshehtës dhe të dukshmes. Gjithashtu thot Allahu subhanahu wa taala: "Qul bala wa rabbi latatiyannakum alimil ghaibi wash-shahada." Thot bala latatiyannakum alimil ghaib la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ard. Thot po do t'ju vi juve pasha në ditën e gjykimit, pasha Zotin tim, pasha atë që di të fshehtën edhe nuk fshihet prej tij as dhe një thërmi e vogël qoftë në qiell apo në tokë, dhe as më e vogël se kjo thërmi, as më e madhe. E gjitha këto do të jenë të shkruar në një libër të qartë. Kjo tregon për madhështinë e dijes Allahu subhanahu wa taala që ka përfshirë çdo gjë. Gjithashtu thot Allahu subhanahu wa taala në surën Bekare, ai din që lexuam në fillim të rekatit parë, ditës sot me takshamit, thot: "Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa." Thot dhe kur u tha, kujtohu Muhammed kur i tha Zoti jot me lajkeve, unë do vendos në tokë një zvendës. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha. I thanë do vendosësh në atë krijesë që bën shkatërrim në tokë dhe dërgjak, ndërkohë që ne të lavdërojmë ty o Allah, të pastrojmë nga çdo emet. Edhe përgjigjja ishte se Allahu subhanahu wa taala u thotë atyre: "Qala inni a'lamu ma la ta'lamun." Unë di atë që ju nuk e dini. Ka thënë Mujahid, e dinte Allahu subhanahu wa taala në shpjegimin e kësaj fjale që thotë Allahu i mëdhëruar, unë di atë që nuk e dini,
Thotë e dinte Allahu I mëdhëruar që iblisi do ta kundërshtonte. Edhe për këtë arsye kishte krijuar. Kishte krijuar që ta sprovonte. Gjithashtu ka thënë Katade, e dinte Allahu subhanahu wa taala që do ketë prej krijesave të tij, domethënë prandaj u thotë me lajke, unë diet që ato që nuk e dini, kur I thanë me lajket që do bësh në tokë, do krijosh, do vësh një zëvendës I cili del gjak, I thotë Allahu diet që nuk e dini. Thotë Katade, e dinte Allahu që në këto krijesa do ketë profet, do ketë njerëz të mirë, do ketë banorë të xhenetit. Gjithashtu ka thënë Ibn Mas'udi, për fjalën e Allahut a'lamu ma la ta'lamun, u ndihet që nuk e dini, thotë dinte Allahu subhanahu wa taala se çfarë do vepronte iblisi. Edhe e kishte krijuar që të provonte krijesat. Gjithashtu thotë Mujahid, e dinte Allahu subhanahu wa taala se çfarë do vepronte iblisi, domethënë që nuk do I binte në sejdë Ademit alayhis salam. Gjithashtu thotë Allahu I mëdhëruar, inna Allaha 'indahu 'ilmus sa'a. Allahu I mëdhëruar ka dijen e kiametit. Wa yunazzilul ghayth. Edhe e zbret shiu, domethënë që ka dijen e zbritjes së shiut, se ku bie shiu. O ya'lamu ma fil arham. Gjithashtu e di se çfarë ka në barkun e nënës. O ma tadri nafsu ma taksibu ghada. Askush nuk e di se çfarë ka për të punuar dhe për të fituar nesër. O ma tadri nafsu bi ay ardhin tamut. Askush nuk e di se në çfarë toke do vdesi. Inna Allaha alimun khabir, Allahu është I ditur, I mirënjohur. Ky ajet gjithashtu domthon tregon dijen e gajbit, e cila I takon vetëm Allahu subhanahu wa taala dhe askujt tjetër, tregon përgjegjësinë e dijes tij, madhështinë e kësaj dije që përfshin çdo gjë. Dhe është pyetur profeti sallallahu alajhi wasallam për dijen e kiametit, që është një prej këtyre 5 gjërave. Është në një prej transmetimeve të hadithit të Xhibrilit alayhis salam, kur I vjen dhe pyet Xhibril alayhis salam për Islamin, për imanin, për ihsanin, ndër tjera I thotë kur do bëhet kiameti, edhe I përgjigjet profetit sallallahu alajhi wasallam, ky është një transmetim I saktë, I thotë Xhibril alayhis salam, o dërguari I Allahut, më trego mua për kiametin. I thotë profeti sallallahu alajhi wasallam, subhanallah. 5 gjëra janë gajb, nuk I di ato askush përveç Allahu subhanahu wa taala. Edhe pastaj I tregoi I tha Xhibrili domethënë në formë njeriu, I tha këtë ajetin e mësipër që përmendëm, Allahu ka dijen e kiametit, ndër fund të ajetit. Këtu te ky ajet kemi një lloj problemi për t'u sqaruar në lidhje me çështjen e gajbit, e cila domethënë ka ndodhur në kohët e sotme. Ka të bëjë me pikën që tregohet në të që thotë që Allahu subhanahu wa taala ka di gjithashtu dhe është prej gajbit të tij që di se çfarë ka në barkun e nënës. Nikoj që ne shohim sot se mjekët përdorin aparaturën e ekos për të njohur se çfarë është fëmia, mashkull apo femër. Nikoj që këtu në këtë jetë koranor na tregohet që kjo është dije gajbe di vetëm Allahu. Gjithashtu në hadithin që përmendëm tregon që këtë e di vetëm Allahu subhanahu wa taala. Atëherë si të bëhet bashkimi ndërmjet këtyre 2 gjërave? Kjo është reale, s'mohohet dot sepse është diçka reale që ne shohim me sy. Dhe ky është argument nga Kurani, dhe tjetri nga hadithi profetit sallallahu alajhi wasallam I saktë gjithashtu, nuk mund mohohet. Zgjidhja është shumë e thjeshtë, ndërmjet takon Allahu për të lloj gjëje. Vetëm ju lutem dëgjoni me vëmendje. Përgjigjja për këtë pyetje domosdoshmë përbohet nga 2 pika. Pika e parë është se ajeti kuranor dhe hadithi gjithashtu që ka treguar ajetin dhe ka vërtetuar atë, nuk flet vetëm për llojin dhe domthonjë për gjininë e fëmijës që ndodh në barkun e nënës. Do të thënë, kur ne themi që mjekët e dikan se çfarë ka në barkun e nënës, mashkull apo femër, ne themi dakord. Mjekët e dinë këtë gjë, e shohin me eko. Por ajeti kuranor nuk tregon vetëm për këtë çështje. Sepse nuk thuhet në këtë ajet kuranor që Allahu di çfarë ka barkun e nënës, a mashkull apo femër. Kjo është ajo që shkon në mend njeriu, sepse kjo është ajo që intereson në moment. Por në të vërtetë, dija e Allahut në lidhje me këtë fëmijë është e plotë. Andaj dhe nëse mbani mend mësimin e kaluar ne kemi treguar që Allahu subhanahu wa taala kur e dërgon melekun për t'i dhënë formën fëmijës, e pyet melekun dhe I thotë: "O Allah, do jeti shëndosh apo do jetë sakat?" I thotë:
sa do jetoj gjatë apo shkurt, çfarë risku do ketë? Do jeti lumtur në ahiret apo jo? Apo do jetë në xhenem? Të gjitha këto gjëra, edhe ndër të tjerë i thotë, ai do të mashkull apo femër, ndër të tjera. Edhe Allahu subhanahu wa taala i thotë, do të bësh kështu në radhë. Të gjitha këto nuk i din mjekët. Qartë, kështu që kjo duhet pasur parasysh. Pika e parë. Ndërsa pika e dytë është që mjekët e njohin se çfarë është fëmia në barkun e nënës, dhe kjo normalisht jo gjithmonë në mënyrë të prerë. Ai thotë me sa më duket, me sa se nuk duket qartë normalisht. Thotë kjo lloj gjë njihet mbasi fëmia i ketë kaluar etapat e plotësimit të krijimit. Edhe kjo lloj gjë bëhet mbasi kalon 4 muaj fëmia. Domethënë mbas 120 ditësh atëherë fillojnë dhe mjekët fillojnë të dallojnë ky fëmijë është mashkull apo femër. Në një kohë që para kësaj kohe ka mundësi të dallojë njëri. Kur ai është 40 ditësh, ka mundësi të dallojë njëri. Përpara 40 ditëve, momentin kur është sa ka filluar krijimi i embrionit, a ka mundësi të di njëri se çfarë do jetë ky? A ka mundësi të di njëri do jetojë, s'do jetojë? Përveç Allahut? Absolutisht. E të vinë mjekë më të mëdhenj botës, e na thonë ne që ky person do jetojë kaq, do ketë të rrezik, do jetë mashkull apo femër, nuk kanë mundësi ta njohin. Sepse nuk është në dijenin e tyre. Prandaj shikoni sa e kufizuar është ndjenia e tyre në lidhje me këtë çështje. E para, domethënë kjo ishte pika e dytë. Kemi edhe një detaj tjetër në lidhje me këtë çështje. Ne kur themi që kjo çështje është gajb, domethënë që se di kush. Dhe kur flitet domethënë që këtë lloj çështje e marrin vesh me lajket, atë s'është më gajb. Domethënë në momentin kur meleku e pyet Allahun subhanuhu teala i thotë çfarë ta bëj? A mashkull apo femër? Dhe i thotë Allahu ta bësh kështu. Dhe kjo del nga kufiri i gajbit, sepse gajbi është ajo lloj dije të cilën e di vetëm Allahu dhe nuk e di asnjë melek i afërt dhe asnjë profet i dërguar prej Allahut. Ky është gajbi. Gajbi do të thonë gajbi plot. Quhet gajbi absolut, të cilin se di as kur tjetër veç Allahu subhanahu wa taala. As me lajket nuk e din. Kështu që në momentin kur Allahu e tregon melekut, do të sjell më gajb. Kështu që nuk hyn më tek ajeti për cilin ne po flasim. Se Allahu subhanahu wa taala siç ka thënë Ibn Kathiri, ka treguar këtë gjë, thotë që Allahu i mëdhëruar është i vetmi i cili e di se çfarë do bëhet ky fëmijë në barkun e nënës. Nuk e di kush. A mashkull apo femër, a do jetë i lumtur apo do jetë në xhenem. Derisa pastaj kur vjen meleku për i cili bën krijimin e fëmijës dhe fryn shpirtin, e tregon Allahu subhanahu wa taala atij çfarë do jetë, dhe pas kësaj i tregon gjithashtu krijesave kujt të doj për krijesat e tij. Dhe ka raste njeriu bile para se bëhet me fëmijë, mund të shkojë edhe në ëndër. Shikon në ëndër dhe ëndër të vërteta. Shikon një ëndër të vërtetë, sikur do bëhet me fëmijë dhe më të vërtetë bëhet me fëmijë. Shikon ëndër do bëhet me çun dhe më të vërtetë bëhet me çun. Kjo është domosdoshmë për asaj dieni që jep Allahu subhanahu wa taala. Mund të japë edhe më përpara. Por kjo është e veçantë. Nikoj që ne themi që Allahu di gajbin e çdo gjëje. Ndërsa mjekët thotë, nuk kanë mundësi të njohin gjithë këto gjëra. Kështu që në këtë shpjegimin që tham, bëhet e qartë domosdoshmë që ajo që njohin mjekët është në atë parë nuk hyn tek gajbi domethënë absolut, por hyn tek gajbi vendor, sepse gajbi tek dietarë ndër dy lloje. Gajb vendi dhe gajb koha. Gajbi vendit është domethënë që unë nuk e di se çfarë ka mbas murit, por dikush tjetër e di. Ai që është atje e di se çfarë mos murit. Dhe gajbi kohor është gajbi të ardhmes. Kështu që gajbi absolut domethënë i cili domethënë nuk mund njihet në krijesat, është gajbi i cili ka të bëjë me të ardhmen. Kështu që dhe fallxorët kur ti shikojnë që ata të flasin zakonisht, ata të thonë të vërtetën zakonisht kur flitet për çështje që kanë të bëjë me gajbin e vendit. Ndërsa për gajbin kohor do gjesh tek ata nga 100 gjëra që tregojnë, një thonë të vërtetë, 99 gënjeshtra. Edhe ato të vërtetën e kanë marrë nga xhinët të cilët ngjiten në qiell e parë dynjas dhe dëgjojnë lajmet e qiellit, të cilët përhapen në qiell. Kemi një argument tjetër, gjithashtu, argumente janë të shumta, që tregon për dijen e Allahut subhanahu wa taala. Është hadithi që kam përmendur në mësimin e kaluar, që thotë
profeti sallallahu alaihi wasallam, hadith i saktë, transmeton Buhariu dhe Muslimi, thotë çdo njeri për jush i dihet vendi se ku do jetë në xhenet ose në xhenem. Dhe kemi përmendur argumente të tjera për këtë gjë. Çdo kujt i dihet vendi se ku do jetë në xhenet dhe në xhenem. Edhe të gjitha argumentet që kemi përmendur në mësimin e kaluar, mbani mend të gjitha mësimet që kanë kaluar, të gjitha janë argumente për çështjen e dijes, sepse ne folëm për shkrimin që e bën Allahu te Kaderi, ka shkruar 1 2 3 4 5. E mëra të gjithë caktimin që ka bërë gjatë gjithë kësaj kohe, caktimin me shkrim ose jo me shkrim, të gjithë do të çfarë tregojnë? Tregojnë për dijen e tij. Tregojnë për dijen e tij. Thot në çdo njeri për ju, profeti sallallahu alajhi wasallam, i dihet vendi se ku do jetë në xhenet ose në xhenem. Gjithashtu thot profeti sallallahu alajhi wasallam në një hadith tjetër, të cilin ka saktuar Sheikhul Albani, thot do vinë ditën e gjykimit 4 persona. Njëri prej tyre është ai i cili ka vdekur i vogël, moshë të vogël. Tjetër është ai që ka qenë i çmendur. Një tjetër është ai personi i cili i treti, ai personi i cili ka vdekur në një kohë kur nuk ka pasur profet, ose ka jetuar në një vend ku nuk i ka ardhur e vërteta. Edhe i katërti është ai një person burr plak, i cili domthonë ka ardhur vërtetë në lloj kohë kur i ka qenë mosh shumë të thyer dhe nuk e kupton të gjërat. E të gjithë domthonë tregojnë argumentet e tyre dhe ato justifikimet e tyre përpara Allahut që mos i fusë Allahu në xhenem. Edhe atëherë Allahu subhanahu wa taala i thotë zjarrit, nxirr një pjesë të flakëve tua që ta shikojnë këta. Edhe i urdhëron të gjithë, i thotë hidhuni në zjarr, urdhër prej meje, që të hidheni të gjithë në zjarr. Po sepse njerëzit në dynjë u dërgova profet, u dërgova një të dërguar për jush, domthonë për njerëzve që t'i ftojnë ata tek rruga ime, kurse sot unë nuk po u dërgoj juve profet, por po u thres vet. Thot Allahu subhanahu wa taala, po u them, zbatoni urdhrin tim tani, shkoni hidhuni të gjithë në xhenem. Edhe thot profeti sallallahu alajhi wasallam, ata persona të cilët i kanë shkruar Allahu, domthonë i ka ditur që ato do jenë në xhenem, edhe po të ishin në dynjë do bënin punë të këqija, ata s'kan për të hedhur, do thon, po pse o Zot ne për kësaj për xhenem por ruhemi. Kurse ata të cilët e dinte Allahu, që po titonin në dynjë do bënin punë të mira, do shkojnë të hidhen për të zbatuar urdhrin e Allahut. Ata që do hidhen, në vërtet do hyjnë në xhenet, kurse ata të cilët do kundërshtojnë, u thot Allahu, ju mua më kundërshtuat tani përpara meje. E jo më po mos më shikonit, ne të kishit qenë në dynjë, do më kundërshtoni domthonë dhe më shumë përpara profetëve të mi. Kjo ditë gjithashtu tregon për dijen e Allahut subhanahu wa taala, thotë, aty ku thotë domthonë që dhe i thotë ai personi i cili e kishte shkruar Allahu që do ishte në xhenem. E dinte Allahu që ky do të jetë në xhenem. E dinte Allahu se çfarë do bënte ky po të ishte në dynjë. I thotë, po pse të futem në të kur unë prej tij po ruhem për xhenemit. Gjithashtu transmeton Buhariu dhe Muslimi nga Abu Huraira radhiyallahu anhu se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, çdo kush që lind në natyrën e pastër të Islamit, do thotë domosdoshmë që lind musliman i pastër dhe jo siç pretendojnë domethënë grupet e humbura ose mosbesimtarët, për shembull krishterët thonë për fëmijën që lind, nuk e quajnë krishterë. Edhe nuk e varrosin varrezat e tyre, sepse se quajnë krishterë, kurse ne Allahu na ka krijuar të pastër, në fenë e pastër. Edhe kur rritemi gjithashtu, vazhdojmë fendon të pastër. Natyrën në të cilin ka krijuar Allahu subhanahu wa taala krijesat e tij. Thot profeti sallallahu alajhi wasallam, çdo kush që lind në natyrën e Islamit, edhe prindërit e tij janë ata të cilët e bëjnë atë pastaj çifut ose krishter ose zjarr butis ose zjarr adhurus, me xhus. Prindërit e tij janë ata të cilët e ndryshojnë posaçërisht. Sepse ai po ta lesh njeriu në natyrën e pastër, ai do bëhet musliman. Pa pasur ndikime të jashtme nga shoqëria, nga familja e më radh. Dhe vazhdon profeti sallallahu alajhi wasallam thotë, siç ndodh thotë me kafshën, me baktin thotë, e cila është e plot në veshët e saj, në gjymtyrët e saj, derisa t'ia prisni ju ato vetëm me duart tuaja, thotë profeti sallallahu alajhi wasallam. I thon, o i dërguari i Allahut atëherë. I thon disa sahabë, o i dërguari i Allahut. Po ata persona të cilët kanë vdekur të vegjël, si është gjendja e tyre?
Nuk është rritur që të merret vesh a u bë musliman pastaj më të vërtet apo u ndryshua nga prindërit e tij. Po di që vogël. I thot profeti sallallahu alajhi wasallam, Allahu e di shumë mirë se çfarë do vepronin ata po titonin. E di çfarë do vepronin. Dhe kjo sprov që u jepet këtyre njerëzve ditën e gjykimit, nuk u jepet për të marrë vesh se çfarë meritojnë ata, por u jepet për arsye sepse të gjithë krijesat që do hyjnë në xhenem në bazë të punëve të tyre, jo në bazë dijes së Allahut. Sepse Allahu nuk dënon njeri që nuk ka vepruar gjë, por dënon atë që ka vepruar diçka të keqe. Edhe keqja në këtë rast është kundërshtimi i tij në atë moment. Në një kohë që po që sot do të dënonte në bazë të dijes së tij, ata s'ka vepruar gjë. Megjithëse Allahu e di që ata po ti urdhëroj, nuk kanë për ta zbatuar, por nuk i dënon Allahu subhanahu wa taala në bazë të dijes së tij. Prandaj i ka thënë njerëz në dynja, sa i e di çfarë veprojnë njerëz, mund t'i fus direkt, ta në xhenet, ta në xhenem. Por i ka thënë në dynja që çdo kush të meritoj ato që meriton në të vërtetë në bazë të dije, në bazë të punëve që të veprojë ai. Dhe jo thjesht në bazë të dijes që ka Allahu subhanahu wa taala. Kjo do të pasur parasysh sepse domthonë nuk i sprovon këtë Allahu për të marrë vesh se çfarë është një çfarë është tjetër, kjo është diçka e qartë besoj. Nuk ndodh si me krijesat. Ne marrim provim një person për të marrë vesh se çfarë niveli ka ai. A është i mirë apo është i keq, nëse tek Allahu subhanahu wa taala jo. Gjithë kjo sprovë bëhet vetëm që dënimi i tyre ose shpërblimi i tyre të jetë në bazë të punëve të tyre. Thot Allahu subhanahu wa taala, afara'ayta man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm. Thot, a e ke parë ti atë që e mori dëshirën e vet si idhull, edhe e humbi atë Allahu me dije. E humbi Allahu subhanahu wa taala atë me dije. Thot Ibn Abbasi radhiyallahu anhu, e dinte Allahu subhanahu wa taala që para se ta krijonte që ky do ishte i humbur. Gjithashtu ka thënë, ka qenë dije e tij e parë para krijimit të krijesave se çfarë gjendje do ishte ky njeri i cili humbi. Gjithashtu ka thënë në një vend tjetër, e kishte shkruar në librin e tij, në Lauhul Mahfuz, që ky njeri do jetë i humbur. Ka thënë Said ibn Jubair edhe Muqatil që Allahu subhanahu wa taala e dinte në gjendjen e tij që ky do jetë i humbur. Gjithashtu ka thënë Ebu Ishaq, ka qenë dije e tij Allahut e parë e më parshme, para se të krijojë që ky do jetë i humbur. Dhe thotë Ibn al-Qayyim që ky është mendimi i shumicës së dietarëve të tefsirit. Në lidhje me këtë jetë që thotë, a e ke parë ti atë person i cili e mori epshin e tij si idhull, edhe humbi atë Allahu me dije, domethënë me dijen e Allahut. Domethënë ai humbi duke e ditur Allahu që ky është i humbur. Thotë gjithashtu domethënë ka përmendur domethënë dietarët, janë një numër i madh dietarësh të cilët janë me këtë mendim, për tyre është Ibn al-Jauzi, al-Baghawi, Thalabi, me një kuptim e përmendin. Gjithashtu domethënë kanë një mendim tjetër dietar në lidhje me shpjegimin e këtij ajetit. Thamë domethënë mendimi i parë është që thotë humbi Allahu atë njeri në bazë të dijes së tij të pafillimt që ky do jetë i humbur. Kurse mendimi i dytë është që e humbi këtë Allahu në bazë të dijes së tij, dijes të kujt, dijes së vet personit që humbi. Domethënë e humbi Allahu mbasi ja tregoi të vërtetën, e mësoi të vërtetën dhe humbi. Ky është mendimi i dytë, por nuk është mendimi i shumicës, as nuk është më i saktë. Allahu anë është mendimi i parë, që ka të bëjë me dijen e Allahut subhanahu wa taala. Domthonë e humbi Allahu me dijen e tij që ky person do jetë i humbur. Dhe do të flasim pak tash për çështjen e humbjes, që të sqarohet dhe kjo si çështje. Megjithëse domthonë kjo ka dhënë një temë tjetër më mbrapa, çështja e udhëzimit dhe humbjes të Allahut subhanahu wa taala për krijesat. Thotë Ibn al-Qayyim, thotë e humbi Allahu subhanahu wa taala këtë person duke e ditur shumë mirë gjendjen e tij, duke ditur fjalët e tij, duke ditur çfarë i përshtatet atij, edhe çfarë është ajo që i takon këtij si krijesë. Dhe dinte Allahu subhanahu wa taala që këtij takon humbja, nuk i takon udhëzimi. Dhe nuk është i përshtatshëm për të udhëzuar, sepse po ta udhëzonte Allahu këtë lloj njeriu, i cili në të vërtetë është ka për qenë i humbur dhe është i humbur, do ta kishte vendosur udhëzimin jo në vendin e vet. Edhe dija e tij e plot, dhe urtësia e tij e plot
nuk pranon vendosjen e kësaj mirësie të madhe jo në vendin e duhur. Prandaj ky ajet është një argument i cili tregon për dijen e Allahut subhanahu wa taala, që ka përfshirë çdo gjë, edhe ka domthonjë që ka lidhje me çështjen e kaderit, për vërtetimin e kësaj çështjeje. Kështu që Allahu subhanahu wa taala ka përmendur në këtë ajet dijen dhe nuk ka përmendur ndonjë cilësi tjetër të tij, sepse dija është ajo që e zbulon në të vërtetë atë që e meriton dhe atë që nuk e meriton udhëzimin, sepse udhëzimi është mirësia më e madhe që i ka dhuruar Allahu krijesave. Si mirësi, kjo mirësi nuk i takon çdo kujt. Për arsye sepse kjo mirësi nuk është pronë e njerëzve. Nuk është pronë e njerëzve, është dhuratë prej Allahut, dhe dhuratën e tij Allahu ja dhuron kujt doj. Por Allahu subhanahu wa taala nuk e vendos dhuratën e tij te ata që nuk e vlerësojnë, siç do tregohet në jetën e poshtme. Përkundazi e vendos atë aty ku meritohet, aty ku Allahu subhanahu wa taala e di me dijen e tij të pafillimt që ky person, kjo krijesë e vlerëson këtë mirësi të Allahut subhanahu wa taala. Dhe Allahu i mëdhëruar na ka treguar në shumë ajete kuranore, po them në shumë ajete kuranore, që Allahu subhanahu wa taala e vendos humbjen tek ata persona të cilët janë të këqij në vetvete. Prandaj thot Allahu subhanahu wa taala: "Fa man yuridillahu yahdihi yashrah sadrahu lil-islam." Dhe ato persona të cilin dëshiron Allahu të udhëzojë, i hap atij kararorin për Islamin. "O man yurid yudhillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan ka'annama yas'adu fi as-sama'." Dhe atë që dëshiron ta humbi, thot i ngushton atij gjoksin, sigur është duke u ngjitur në qiell, thot pastaj edhe mbyll ajetin kuranor duke thënë: "Kadhalika yaj'alu Allahu ar-rijsa 'ala alladhina la yu'minun." Thot kështu e vendos Allahu thot pisllikun tek ata që nuk besojnë. Gjithashtu thot Allahu subhanahu wa taala: "Yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wa ma yudhillu bihi illa al-fasiqin." Thot me anë të këtij shembulli, jep një shembull Allahu, shembullin e mizës. Thot udhëzon me anë të këtij shembulli shumë dhe humb me anë të këtij shumë, por nuk humb me anë të këtij çdo kënd, thot Allahu. Humb me anë të këtij shembulli vetëm ata të cilët janë të prishur, që janë fusak, janë fasikin. Humb me anë të këtij ata të cilët janë fasikin, thot Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu thot Allahu i mëdhëruar: "Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin." Thot Allahu nuk i udhëzon popullin që është mizor. Thot popullin që është mizor. Nuk thot nuk i udhëzon njerëzit, por flet vetëm për ata që janë mizor. Domethënë ai që ka cilësinë e mizorisë, e padrejtisë, këtë nuk e udhëzon Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu thot: "Wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin." Fasik është ai që ka dalë nga urdhët e Allahut, është njëri i prishur. Gjithashtu thot: "Inna Allaha la yahdi man huwa kadhimun kaffar." Allahu nuk e udhëzon atë që është gënjeshtar edhe shumë mohues. Thot gjithashtu thot në një tjetër: "Wa yudhillu Allahu adh-dhalimin." Thot dhe i humb Allahu mizorët. Gjithashtu thot: "Kadhalika yudhillu Allahu man huwa musrifun murtab." Gjithashtu thot kështu Allahu i humb ata persona të cilët janë të teprues dhe janë dyshues, dyshojnë në të vërtetën. Gjithashtu thot: "Kadhalika yatba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar." Dhe kështu Allahu ja vulos zemrën në çdo njeriu mendje madh kur e lart. Kështu Allahu subhanahu wa taala në këto ajete që përmendëm na ka treguar që Allahu ka hedhur humbjen këtyre njerëzve si ndëshkim për krimet dhe për gjunafe që kanë bërë ata. Por nëse vutër e qenë fillim fare që ai për detë i fundit, thot Allahu u hodhi këtyre humbje sepse ata ishin kështu. U hodhi humbje sepse ishin kështu. U hodhi humbje sepse ishin kështu. Prandaj përmendëm, të cilët tregojnë që Allahu u hodhi të humbje këtyre njerëzve sepse ata kishin bërë disa gjunafe për të cilët ata meritonin ndëshkim për Allahut, dhe ky ndëshkim fillon që në momentin e parë që ata humbin nga rruga e drejtë. Humbin nga rruga e drejtë. Prandaj ky është problemi i gjunafeve, të cilin se kupton njeriu. Qëndron në butësinë e Allahut dhe bën gjunafe, duket sikur është në rregull, Allahu s'po bën gjë. Harron domethënë që këto gjunafe mund të çojnë deri në kufër. Si ndëshkim për Allahut që ai e kundërshton atë, Allahu na rujt. Domethënë ky është kjo gjë është humbja e dytë. Domethënë është humbja që u bën Allahu këtyre mbasi ata ishin të humbur herën e parë. Thot Allahu subhanahu wa taala gjithashtu në vazhdim në plotësimin e kësaj thot wa qalu qulubuna ghulf. Thot për çifu të thanë zemrat tona janë të mbuluara.
Bel taba Allahu alaiha, thot përkundrazi, Allahu është ai që u avulosi zemrat e tyre bi kufrihim për shkak të kufrit që bën ata. U avulosi Allahu zemrat. Fala yu'minuna illa qalila, dhe ata thot shumë pak besojnë. Gjithashtu thot Allahu në një tjetër, "O ma yushirukum annaha idha ja'at la yu'minun." E ku e dini ju thot Allahu që po u erdhën aty argumentet ata kanë për të besuar. Domethënë që nuk është çudi që aty të vinë argumentet s'kan për të besuar. Dhe pastaj thot Allahu i madhuar në vazhdim të ajetit, "Wa nuqallibu afidatuhum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra wa nadharum fi tughyanihim ya'mahun." Do ne dhe u kthejmë atyre syt. Edhe zemrat e tyre u largojmë nga e vërteta, siç nuk besuan për herën e parë. Domethënë, për shkak se ata nuk e besuan vërtet në herën e parë kur u erdhi, si ndëshkim për mosbesimin e të vërtetës herën e parë, herën e dytë Allahu i humbi dhe u avulosi zemrat e tyre. U avulosi zemrat. Prandaj keni parasysh këto ajete që flasin për avulosjen e zemrave, që avulos Allahu zemrat e mosbesimtarëve, u avulos me drejtësinë e tij të plotë, sepse ata i merituan për shkak të gjunafeve që kanë bërë ata, si ndëshkim për atë që bën. Gjithashtu thot Allahu subhanahu wa taala, thot falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, dhe kur ata thot devijuan, u devijoi atyre Allahu zemrat. Domethënë devijimi që u erdhi atyre për Allahut ishte një devijim i dytë mbas devijimit të parë të tyre, që u bën atyre zemrave të tyre ata vet. Si ndëshkim për Allahut u hodh devijimin e dytë. Gjithashtu thot Allahu fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada. Thot në zemrat e tyre ka smundje dhe Allahu u ashtoi dhe më shumë smundjen, si ndëshkim. E gjithë kjo smundje ose devijimi, këto janë pjesë e humbjes, pjesa e humbjes. Prandaj mos u çudit kur Allahu humb një person, për arsye se ai ka humbur atë me drejtsinë e tij. Edhe kjo, do të thotë kjo lloj humbje, kjo është humbje si ndëshkim për Allahut subhanahu wa taala për këtë person. Sepse humbja është dy lloje. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për të kuptuar. Është shumë e rëndësishme. Humbja është dy lloje. Lloji i parë është ky për cilin po flasim, ose quhet lloji i dytë si duash. Është humbja që i jep Allahu një personi si ndëshkim për shkak të gjunafeve që ai bën. Qofshin të gjunafe kufër, mendimallësi, kthimi i shpinës, ose çdo gjunaf tjetër mund të bëhet shkak që ti të humbësh nga rruga e drejtë si ndëshkim për Allahun subhanuhu teala. Dhe kjo është drejtësia e plotë e Allahut subhanuhu teala mbi krijesat e tij. Mbi krijesat e tij. Prandaj përmendën gjithë ato ajete kuranore, thotë dhe kur ata devijuan, do devijojë Allahu zemrat. Dhe ata thotë që kishin zemrat e smurë dhe Allahu është më shumë smundë. Kjo smundë erdhi nga vetët e tyre, nga gjunavet që bën, u smurën zemrat e tyre dhe Allahu është më shumë smundjen. E thotë nga që nuk e pranuar herën e parë udhëzimin dhe ne thotë u largojmë shikimin e tyre edhe zemrat e tyre nga vërteta, si ndëshkim. Kurse lloji i dytë i humbjes është humbja fillestare, të cilën e kanë ata që i ka shkruar Allahu për ta humbjen, dhe që të vdesin këtë humbje, e cila do të thotë në të vërtetë që ky vend, domethënë kjo krijesë që është e humbur, është një vend i papërshtatshëm për pranimin e mirësisë së Allahut subhanuhu teala. Prandaj dhe Allahu i madhëruar nuk u jep atyre udhëzimin. Sepse ata janë të papërshtatshëm për pranimin e udhëzimit të Allahut të madhëruar. Nëse ti, do të them një shembull thjesht, nëse ti do kishe një dhuratë madhështore të vlefshme, zgjidhje të dhuratë në kokën tënde çfarë vlerëson ti, sepse çdo kush vlerëson diçka që vlerëson tjerë mbase. Zgjidh një dhuratë gjigante që duket shumë e vlefshme, edhe jepi atë dhuratë dikujt që nuk meriton 1/100 e saj. A do të quhen njerëz të budalla? A do të quhen njerëz pa logjik? Ose do ta quajë këtë dhuratën për shembull një libër me vlerë të cilën nuk e gjen në faqen e dheut? Atëherë shko dhuroj këtë libër një person i cili as nuk di të lexojë, as nuk di të shkruaj. As nuk do të di fare për dijen. A quhet që ti e ke vendosur këtë lloj libri me vlerë në vendin e vet? Apo do të kalosh në një fushë tjetër? Në çdo lloj fushë që të kalosh, do gjesh në një mirësi, edhe vendosja e kësaj mirësie në vendin e vet, të quhen ty si njeri me lehtë. Kjo është te krijesat. Te krijesat po krijuesi. Prandaj Allahu subhanahu wa taala
kur e ka vendosur humbjen te ky person sepse ky nuk meriton gjë tjetër. Nuk është i përshtatshëm për udhëzim. Për këtë arsye, domethënë them që humbja është dy lloje, humbja e parë është humbja si dënim për Allahut, për shkak të humbjes së parë, humbja e dytë është humbja e dytë. Është një humbje si pasojë e gjunafeve. Dhe humbja e parë është për arsye sepse ky person nuk është i përshtatshëm për udhëzimin. Zemra e tij është zemra e pistë. Si përmendur në ajetin më sipërm që thotë atë që dëshiron Allahu ta udhëzojë, ja zgjeron gjoksin, atë që dëshiron ta humbi, ja ngushton gjoksin. Kështu thotë vendos Allahu pislikun, vendos Allahu pislikun te ata që nuk besojnë. Kurse në një ajet tjetër në surën Yunus thotë e vendos Allahu pislikun te ata që nuk logjikojnë. Thotë Allahu në surën Yunus: "O ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah." Dhe nuk i takon thotë asnjë personi që të besojë vetëm se me lejen e Allahut. Domthon po dha leje Allahu që ky i jap leje të besoj, do besoj. Po se dha leje Allahu nuk ka për të besuar. Mirë po, që mos keq kuptohet për krijesave, i ka dhënë një kufizim fundfare Allahu kësaj leje që të kuptohet, thotë: "O yaj'alu ar-rijsa 'ala alladhina la yaqilun." Do të pislikun, humbjen, Allahu do të vendosë tek ata që nuk logjikojnë. Domethënë, Allahu i mëdhëruar lejen e tij nuk e ndalon për atë që është i pastër. Për atë personi i cili dëshiron udhëzimin, për atë personi që e di Allahu që zemra e tij është e përshtatshme për pranimin e udhëzimit, por ndalon udhëzimin për atë personi i cili Allahu e di që është i pistë dhe nuk pranon udhëzim dhe nuk e vlerëson atë dhe nuk e jep të vlerën e vet që ka dhënë Allahu subhanahu wa taala me dijen e tij të plot. Mos harroni për për dijen e Allahut më dhëruar. Gjithashtu thotë Allahu më dhëruar në surën An'am: "Wa kadhalika fatanna ba'dhum bi ba'dhin li yaqulu a ha'ula'i manna Allahu 'alayhim min baynina alaysa Allahu bi'a'lamu bish-shakirin." Thotë Allahu subhanahu wa taala, kështu thotë ne kemi sprovuar, tregon për besimtarët dhe mosbesimtarët. Kemi sprovuar ata me njëri tjetrin. Ne kemi sprovuar me njëri tjetrin. Prandaj dhe besimtarët janë sprovuar për mosbesimtarët dhe mosbesimtarët janë sprovuar për besimtarët. Të dy e pani janë sprovuar për njëri tjetrin. Që të thonë mosbesimtarët, a këta janë ata të cilëve u paska bërë Allahu mirësi, i paska udhëzuar përveç nesh, sepse mosbesimtarët në përgjithësi i gjen janë njerëz me poste, njerëz të lartë në dynja, kanë pasuri, kurse besimtarët në përgjithësi janë njerëz të thjeshtë, larg mendimësisë, larg pesliqeve, larg të qijeve, nuk i gjen njerëz lartë në dynja. Siç ka thënë Herakliu, kur e pyet Ebu Sufjanin se kush e ndjekin profetin sallallahu alajhi wasallam, i thotë ndjekin njerëz të thjeshtë. Edhe pastaj në përgjigje i thotë, dhe këta janë ndjekësit e profetëve. Njerëz të thjeshtë janë ata që ndjekin profetët. Edhe në këtë moment do tregon Allahu subhanahu wa taala në surën An'am thotë, edhe kështu mosbesimtarët, të cilët mund të ishin për shembull zotëri, kishte sklever, kurse sklavi vetë që ishte domosdoshmë sklavi i tij, shkon në zot kurse ky zotë, u bë kjo thotë, që tu zotë. Çfarë është kjo? Dhe i duan në vlefson atë dhe në vlefson Islamin për shkak se janë udhëzuar disa njerëz thjesht. Atëherë Allahu tregon Allahu i mëdhëruar shkakun pse i ka udhëzuar këta dhe nuk i ka udhëzuar këta. Dhe thotë alaysa Allahu bi'a'lam bish-shakirin, thotë a nuk i di Allahu, a nuk është Allahu më i dituri për ata që janë falëndërues të vërtet, si për treguar që Allahu subhanahu wa taala ka udhëzuar këta njerëz, i ka udhëzuar me dijen e tij dhe i ka humbur ta me dijen e tij. Për arsye sepse këta që i ka udhëzuar e dinte Allahu shumë mirë që këta janë njerëz që falenderojnë mirësinë që ka dhënë Allahu. Janë vendi i përshtatshëm për vendosjen e kësaj mirësie që është mirësia më madhështore që ekziston në dynja. Ndërsa këta të tjerët nuk kanë vendi i përshtatshëm për pranimin e mirësisë së Allahut subhanahu wa taala. Për këtë arsye Allahu thotë alaysa Allahu bi'alam bish-shakirin, a nuk i di Allahu më mirë se çdo kusht tjetër ata që do ta falenderojnë atë? Si përgjigje për pyetjen që bën ata, a këta u udhëzon Allahu? Normalisht ata u udhëzojnë sepse ata e falenderojnë Allahun, kurse s'keni për të falendëruar Allahun, edhe sikur ti udhëzoj. Prandaj thotë Allahu në një tjetër, na tregon dhe thotë për mosbesimtarët, "Walau asma'uhum latawallawhum mu'ridun." Tregon që ata nuk dëgjojnë, nuk shikojnë, nuk e kuptojnë të vërtetën. Thotë Allahu, dhe sikur Allahu t'u japë tyre vesh të dëgjojnë të vërtetën, ata do të dëgjojnë të vërtetën dhe largoheshin prej saj. Për të vërtetës, sepse zemrat e tyre janë të pista dhe nuk e pranojnë të vërtetën. Nuk kanë vendi përshtatshëm për pranimin të vërtetës. Dhe ky është sekreti i çështjes që humb Allahu subhanahu wa taala
krijesat dhe shumicën e tyre sepse nuk janë të përshtatshëm. Edhe kur ta kuptosh të gjë ke për të marrë vesh se çfarë mirësie të madhe ka bërë ty Allahu subhanahu wa taala, që të ka bërë ty të përshtatshëm, të ka bërë ty të përshtatshëm për pranimin e të vërtetës. Gjithashtu thotë, domethënë në shumë ajete Allahu subhanahu wa taala bashkon dijen e tij me veçimin e disa krijesave me disa mirësi. Për treguar që këtë lloj zgjedhje që ka bërë Allahu të disa krijesave e ka bërë me dijen e tij. Duke vendosur në bazë të dijes së tij çdo gjë në vendin e vet dhe çdo zgjedhje në bazë të meritimit. Prandaj për këtyre jetësh ajeti që përmendëm, Alaysa Allahu bi'alamin bish-shakirin, thotë a nuk i di Allahu më mirë se çdo kush tjetër ata që janë falëndërues? Kurse në një tjetër thotë Allahu subhanahu wa taala, "Wa idha ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah." Në surën An-Am thotë Allahu subhanahu wa taala, dhe kur vjen aty ndonjë argument, ata do thonë nuk kemi për të besuar të derisa të na jepet neve siç u është dhënë profetëve të Allahut. Do të thonë na jepet neve mrekulli, siç është dhënë profetëve të Allahut. Do të na jepet ne shpallje siç është dhënë profetëve të Allahut. Bëhemi në profet domethënë. Edhe kjo lloj gjë mund të vitet në personi për muslimanëve, jo shejtani i thotë po mirë, pse s'të bëri ty Allahu profet po bëri Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Mirë shejtani kjo lloj i bën të pyetësh njerëzve. Edhe i përgjigjet Allahu subhanahu wa taala kësaj pyetje duke u thënë Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allahu thotë di më mirë se çdo kush tjetër se ku e vendos profecinë e tij. Dhe kjo dije është dije e Allahut e plot për përshtatjen e kësaj mirësie. Sikurse udhëzimi është mirësi për Allahut, profecia është një mirësi shumë herë më e madhe se sa thjesht udhëzimi. Sa është udhëzim, domethënë që të bën ty Allahu dritë për të udhëzuar të tjerët. Ka mbaruar me profetin sallallahu alajhi wasallam. Rëndësishme ndonjë që profecia është një mirësi edhe më e madhe se sa udhëzimi. Edhe nuk e meriton çdo kush. Përkundër atë që ka merituar në të gjithë kohrat, me që një numër i caktuar. 124.000 kanë qenë enbia, edhe 360 kanë qenë rasul. Allahu e dinte shumë mirë se këta janë ata që e meritojnë këto grade, askush tjetër. Se po t'ia jepet dikujt tjetër, do të kishte vendosur këtë mision në vendin e vet, edhe nuk do ta kryente dot atë lloj detyre, do të kishte arritur këto grade të lartë në xhenet, do të kryente dot atë siç duhet. Gjithashtu thotë Allahu subhanahu wa taala, "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar." Do Zoti jot krijon çfarë të dëshirojë edhe zgjedh. Çfarë dëshirojë. Ma kana lahumul khiyara. Nuk u takon atyre që të zgjedhin krijesave. Subhanallahu taala ma yushrikun, është i pastër Allahu për asaj që i shoqërojnë. Pastaj thotë në ajetin tjetër në surën Qasas, është ajeti 68-69, thotë rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun. Thotë Zoti jot e di shumë mirë se çfarë fshehin ata në krahërorët e tyre dhe çfarë shfaqin. Vazhdimin e ajetit. Dhe këto dy ajete tregojnë që Allahu subhanahu wa taala zgjedh. Dhe zgjidhja e tij është e bazuar tek dija e tij e plot në lidhje me atë që i përshtatet krijesave. E bazuar në dijen e tij të plot në atë që i përshtatet krijesave. Kjo gjë i përshtatet krijesave, ja jep disa atyre që përshtatet, kurse tjetër nuk u përshtatet, nuk u jep atyre që s'u përshtatet. Mirësinë e tij. Edhe tek ajeti që thotë rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, dietarët domun kanë dy mendime, por mendimi më i saktë është ky që po u them, që thotë Zoti jot krijon çfarë dëshirojë dhe zgjedh. Thotë këtu është ndalimi plot, thon dietarët, zgjedh është, domthonë vendoset pikë, përfundon kjo fjali dhe fillon fjali tjetër, thotë nuk u takon atyre të zgjedhin. Se disa dietarë kanë dhënë një kuptim tjetër, por nuk na intereson shumë tani. E rëndësishme është që këtu është një ndalesë plot për të treguar që zgjedhja është për Allahu subhanahu wa taala, dhe ai zgjedh për krijesat e tij çfarë do dëshirojë. Dhe fjala zgjedh ka një kuptim të veçantë. Fjala zgjedh ka kuptimin e që ti të anashkalosh disa gjëra edhe të veçosh disa gjëra. Nëse këto gjëra do një njerëz, atëherë ti do zgjedhësh atë që e do, që është më i mirë, që është më i afërt, që është më i përshtatshëm. Kjo është zgjedhja. Dhe nuk është thjesht dëshirë. Dëshira është një diçka më e gjerë se sa zgjedhja. Ti mund të dëshirosh shumë gjëra,
por zgjedhja është diçka e veçantë. Edhe zgjedhja përmban në vetvete kuptimin e dashurisë, që ti zgjedh atë që do. Prandaj Allahu subhanahu wa taala kur ka përmendur fjalën zgjedh në Kur'an dhe Sunet, e ka përdorur me këtë lloj kuptimi, me kuptimin e veçimit dhe me kuptimin e dashurisë. Prandaj Allahu i zgjodhi profetët me kuptimin që i do ata, edhe i veçoi ata me diçka që s'u dha të tjerëve. Në këtë kuptim vjen fjala zgjedhje. E gjithë kjo është në bazë të dijes Allahu subhanahu wa taala në lidhje me krijesat. Në bazë të dijes tij që ka për krijesat. E thash domthonjë që zgjedhja është diçka më e veçantë se sa dëshira. Domthonjë janë disa grupe të humbura që thonë që zgjedhja dëshira në një. Kjo nuk është e vërtetë. Për arsye sepse dëshira, domthonjë siç do vijmë më mbrapa inshallah, ka një kuptim më të gjerë. Dëshira mund të përfshijë ato gjëra që ti i do dhe që nuk i do. Kurse zgjedhja përfshin vetëm ato që ti i do. Prandaj dhe nëse ty të pyet dikush, pyesim për shkak të kaderiet, të cilët e mohojnë kaderin, nëse të thonë kufri edhe gjunafet a ndodhin me zgjedhjen e Allahut apo jo? Edhe ne i themi, çfarë ke për qëllim fjalën zgjedhje? Ke për qëllim ato që përdorin filozofët, që quajnë dëshirën në përgjithësi zgjedhje, sepse nëse do themi që zgjedhja është me kuptimin e dëshirës, atëherë kjo përfshin atë që e do dhe që nuk e do. Dhe përderisa përfshin atë që do dhe që nuk e do, atëherë çdo gjë që ekziston në univers ekziston me dëshirën e Allahut. Ne do flasim për të gjë inshallah, më thënë veçantë. Edhe e keqja dhe e mira, me dëshirën e tij, me urtësinë e tij ekziston. Nëse ti e përdor thotë zgjedhjen me këtë lloj kuptimi, po ekziston. Po domethënë që është me zgjedhjen e Allahut. Por nuk përdoret në Kur'an dhe as në Sunet fjala zgjedhje me këtë lloj kuptimi. Prandaj është gabim të thuash Allahu i zgjodhi gjunafet. Sepse fjala zgjedhje në Kur'an dhe Sunet përdoret me veçimin e diçkaje që ti e do, që ti e do. Kështu që nëse ti do thuash që Allahu i zgjodhi gjunafet, me kuptimin e dytë themi jo nuk është e vërtetë. Nuk e ka zgjedhur Allahu gjuna. Allahu e ka krijuar, ka dëshiruar që të ekzistojnë me urtësinë e tij, por do bi shumë të mëdha, por nuk i ka zgjedhur ato. Zgjedhur thotë dashuritë, Allahu nuk i do gjunafet. Kështu që domthonjë gjithë kjo kthehet domthonjë të di Allahu gjithashtu. Kemi një ajet tjetër thotë Allahu subhanahu wa taala, "Wa laqad najjayna bani Israila min al-'adhab al-muhin", surën Dukhan. Thotë ne kemi shpëtuam bani Israilët prej dënimit poshtrues. Min Firauna innahu kana 'aliyan min al-musrifin. Prej faraonit, ai ishte I lartë në tokë për njerëzit që e kishin tepruar. Thotë wa laqad ikhtarnahum 'ala 'ilmin 'ala al-'alamin. Dhe ne I zgjodhëm ata, tregon Allahu për kë, për Bani Israilit, jo të sotmit, jo për çifutët sotëm, por për Bani Israilit dhe të hershëm, kohën e Musa alayhis salam. Ata të cilët ishin besimtarë, të durueshëm, edhe Allahu plotësoi mirësinë e tij ndaj tyre. Për shkak të durimit që bën, siç thotë Allahu në Kur'an, "Wa tammat kalimatu rabbika al-husna 'ala bani Israila bima sabaru." Do plotësua fjala jote e mirë, fjala e Zotit tënd e mirë kundrejt bani Israilëve për shkak të durimit që bën. Domethënë flet për ata, që bën durim, ishin njerëz mirë dhe u plotësoi Allahu mirësinë e tyre. Mirësinë. Jo për ta sot. Thotë "Wa laqad ikhtarnahum 'ala 'ilmin 'ala al-'alamin", do ne I zgjodhëm ata me dije kundrejt domethënë të gjithë krijesat që ekzistojnë në botë. Domethënë I zgjodhi Allahu kundrejt të gjithë tjerëve, bëri një zgjedhje, I veçoi këta me dijen e tij. Që këta janë më të përshtatshëm për këtë lloj zgjedhje që ka bërë Allahu se të tjerët. Në gjithë kjo domethënë me dijen e Allahut subhanuhu teala. Për treguar domethënë që dija e tij ka përfshirë çdo gjë, edhe çdo lloj krijimi ose zgjedhje që bën Allahu e bën në bazë të dijes së tij të plot për përshtatjen edhe atë që I takon çdo kujt, në çdo krijesë. Të njëjtën gjë ka treguar Allahu subhanahu wa taala për Ibrahimin alayhis salam, ka treguar për Sulejmanin alayhis salam, edhe koha po na mbaron për të rënë shkurt. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala është el-alim el-hakim, I dituri, I shumëdituri dhe I urti në zgjedhjen e tij që zgjedh të krijesat e tij në lidhje me çështjen e krijimit, të humbjes, të udhëzimit. Gjithashtu ai është I urtë dhe I ditur në lidhje me çështjet e urdhrave të shariatit. Edhe urdhrave që I ka dhënë njerëzve në fen islame. Çdo urdhër e ka vendosur me dijen e tij dhe me urtësinë e tij. Prandaj po të shikosh
në suret të cilat kanë zbritur në Medinë dhe flasin për ligje, në to gjendet shumë emrat Allahut el-Alim el-Hakim, i ditur i dhe urt. Në shumë ajete në të cilat mbyllen, do të tregon disa ligje dhe mbyllen këto ajete me emrin Allahut el-Alim el-Hakim, për treguar që këto ligje që ka vendosur Allahu në tokë, ka vendosur në Islam, burojnë nga dija e tij e plotë dhe nga urtësia e tij e madhe në lidhje me këto ligje dhe se çfarë i përshtatet krijesave. Dhe për këtë arsye Allahu subhanahu wa taala ka disa raste që i urdhëron njerëzit për disa gjëra, të cilat ato mund të jenë vështira për njeriu. Por në to ka shumë dobi. Prandaj thot Allahu subhanahu wa taala në Kur'an, kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum. U bë detyrë, thot ky e kur në për sahabën fillim fare. U thotë atyre, ju bëju detyrë lufta, edhe ajo është e urryer për ju. Thotë dhe mbase ju e urreni diçka, por ajo është e mirë për ju. Edhe mbase ju e doni diçka, edhe ajo është e keqe për ju. Thotë dhe Allahu di, ndërsa ju nuk dini. Edhe sa gjërat për njeriu mund të jenë të urryera, edhe ato janë hajër i madh për të në përfundimin e tij. E sa gjëra të tjera mund të jenë për të dashura, edhe ato janë, do të thënë, janë vetë shkatërrimi për të në dynja dhe në ahiret. Gjithashtu, profeti sallallahu alajhi wasallam ne ka mësuar në duan e istikharës, ne ka mësuar dhe ne ka treguar një argument në lidhje me çështjen e dijes Allahu subhanahu wa taala. Dhe vetë fjala istikhara do të thotë që ti kërkosh Allahu subhanahu wa taala të zgjidhë për ty atë që është më e mirë për ty. Prandaj dhe në duan e istikharës na ka mësuar profeti sallallahu alajhi wasallam që të themi Allahumma inni astakhiruka bi ilmik. Thotë Allah, unë kërkoj të zgjedhësh për mua me dijen tënde. Shiko, thotë kërkoj të zgjedhësh për mua me dijen tënde. Edhe kërkoj që të më japësh mua mundësi dhe fuqi për fuqisë tënde. Edhe kërkoj për te që të më japësh për mirësisë tënde, sepse ti je i plotfuqishëm dhe ndërsa unë nuk kam fuqi, vazhdimi i duas, thotë ti di ndërsa unë nuk di dhe ti je i ditur i të fshehtave. Edhe pastaj thotë Allah, nëse ti e di që kjo çështje përmend çështjen problemin që ka, është e mirë për mua në fen time, në jetën time dhe në përfundimin në këtë përfundim çështjes është e mirë për mua, atëherë më mundëso, më lehtëso dhe më begatinta. Edhe nëse ti e di që është e keqe për mua në fen time, në jetën time dhe në përfundimin e kësaj çështjeje, më largo të mua, më largo mua prej saj, më cakto mua të mirën kudo që të jetë dhe më kënaq mua pasaj me ta. Thotë Ibn al-Qayyim, nga që njeriu ka nevojë në jetën e tij, ka nevojë të marrë gjëra të dobishme. Edhe këto gjëra të dobishme ti marrë ka nevojë që ti njohë ato. Kush janë ato? Por dije një vetë është mangët. Prandaj i lutet Allahut që t'i dhuroj për dijes së tij. Edhe i kërkon Allahut për dijes së tij, subhanahu wa taala, që të zgjidhë Allahu me dijen e tij se çfarë është më e përshtatshme më mirë për njeriu. Gjithashtu dhe që t'i arrijë të gjëra të dobishme në dynja ka nevojë për mundësi. Por nuk ka mundësi njeriu po që nuk i jep Allahu subhanahu wa taala mundësi. Për këtë arsye i lutet Allahut për këtë lutje, thotë dhe jep fuqi për fuqisë tënde. Edhe i kërkon gjithashtu lehtësim, se nëse nuk e lehtëson Allahu subhanahu wa taala, nuk mund të jetë lehtë kjo gjë dhe nuk mund të arrihet që të bëhet. Gjithashtu i kërkon Allahut subhanahu wa taala që t'i japë begatinta. Sepse begatia do thotë vazhdimsi e kësaj mirësie. Domthonë kur ti kërkon Allahut që të japë të mirësi, i kërkon Allahut të të zgjidhë për ty të jesh më mirë për ty, i lutesh Allahut më pas që të ta vazhdoj të mirësi, duke thënë jep begati, se begatia do thotë vazhdimi i të mirave. Edhe më pas ka mundësi domthonjë që Allahu zgjidhë për ty diçka të mirë, por ti nga që nuk e di, nuk e kupton ndonjë gjë, dhe fillon zemrohesh pastaj që ka zgjidhur Allahu për ty. Prandaj thotë dhe më kënaq mua me atë. Më kënaq mua, domthonë më zgjidh mua për mua atë që më e mira dhe më kënaq mua me atë gjë. Prandaj dhe tregohet nga Abdullah ibn Omeri radhiyallahu anhu se ka thënë, mbase një person thotë i kërkon Allahut zgjedhje për të, i kërkon Allahut që Allahu zgjedhje për të, dhe më pas zemrohet për atë që i vjen, që i zgjedh Allahu subhanahu wa taala. Zemrohet për Zotin e tij.
edhe pas një farë kohe e kuptojnë që ajo që zgjodhi Allahu për të ishte më hajër për të se çdo gjë tjetër. E gjithë kjo domosdoshmë duhet që mos e bëjë ta bëjë që mos ngutet kur zgjedh Allahu diçka që ty duket pa më parë që është e keqe për ty. Sepse ti përdesë i kërkoj Allahut të zgjidhë për ty, ja le çështën e dijes së tij dhe fuqisë së tij, atë të dish që Allahu do të ishte më e mira. Edhe pse në pamjen e parë, në momentin e parë është të duket ty e keqe. Gjithashtu thotë Ibn Qayyim, kështu që gjëja që është saktuar është rrethuar nga dy gjëra. E para është istikhare që bëhet përpara asaj që është para caktimit, edhe e dyta është të kënaqur me që është caktuar, me këtë që është caktuar, mbasi ndodhi kjo që është caktuar. Kështu që suksesi që jep Allahu njeriu është që përpara se ndodhi që është caktuar, ky ti kërkoj Allahut, ti bëj lutje e ti duke i bërë këtë lutje në istikhare së njëjtë përpara se ndodhi që është caktuar. Dhe gjithashtu suksesi i Allahut për këtë njeriu është që mbasi ta ketë caktuar Allahu subhanahu wa taala për këtë gjë për të njëjtë, kënaqet me të që ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Thot Umar ibn Khattabi radhiyallahu anhu, nuk shqetësohem kur gdhihem, a do gdhihem në diçka që e dua apo në diçka që nuk e dua, sepse unë nuk e di ku është hajri im, a është tek ajo që unë e dua apo tek ajo që unë nuk e dua. Gjithashtu thot Hasan al-Basri, Allahu mëshiroft, mos i urreni sprovat, dhe fatkeqësitë që u bien, sepse mbase diçka që ti e urren bëhet shkak që ti të shpëtohesh një herë për gjithmonë nga e keqja e dunjas dhe ahiretit. Edhe mbase diçka, vazhdon fjalën e tij, mbase diçka që ti e do mund bëhet shkak që ti të humbush një herë për gjithmonë në xhenem. Dhe domethënë argumentet domethënë të shumta, kemi domethënë shembuj të tjerë, kemi shembullin e paqes që bëri profeti në Hudejbije, pamjet parë dukshë se diçka jo e mirë. Ai sa Omer radhiyallahu anhu thot, po si u të kisha mundësi ta kthehem mbrapsh atë lloj pakti që bëri profeti sallallahu alajhi wasallam me mushrikët e Mekës, do të kthehem mbrapsh thot. Por ishte urtësia e Allahut dhe dietja e plot që thot wa alima ma lam ta'lamu, dhe ditë atë që nuk e dinit, o fajala min duni dhalika fathan qariba, dhe bëri përpara çlirimit të madh një çlirim paraprijes për të, që ishte vetë ky pakti që bëri profeti sallallahu alajhi wasallam me mushrikët e Mekës. Dhe për të lloj shkaku hyn në Islam vetëm, domthonë mbas ti pakti për një vit hyn në Islam, ai sa kishin hyrë deri në atë moment që kur ka ardhur profeti sallallahu alajhi wasallam dhe u dërguar si profet. Edhe kur e pyetu profetin sallallahu alajhi wasallam, a me të vërtet paqja e pakti që u bë ndërmjet mushrikëve dhe profetit sallallahu alajhi wasallam në Hudejbi ishte çlirim? Tha po, ishte çlirim për muslimanët. Gjithashtu shembull tjetër kemi shembullin e Jusufit alayhis salam, se si Allahu subhanahu wa taala i solli Jusufit pushtetin, lumturinë e përjetshme të ahiretit, duke i sjellë ato sprova që në pamjet para ato ishin sprova, ishin të këqija, që fëmijë u fut në pus, jo burg, po pus, pastaj e marrin, e largojnë nga prindërit e tij, fëmijë, e çojnë në vend të huaj, e shesin për skllav, e thret pastaj e zonja e shtëpisë për të bërë immoralitet, pastaj e fusin në burg. Por përfundimi i tij kush ishte? Përfundimi i tij ishte që domthon pas gjithë këtyre që dukeshin pamjet parë, këto dukeshin si të këqija, ato ishin shkaku që ai arriti ato gradë të larta tek Allahu subhanahu wa taala. Prandaj thot Allahu i madhëruar: Ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. Thot o baba im, ky është shpjegimi i ëndrrës time. E bëri Allahu atë të vërtetë. Wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijn wa ja'a bikum min al-badwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati. Dhe më bëri mua Allahu mirësi thot kur më nxori nga burgu dhe u solli juve nga fshati. Pasi në ngacmoi neve shejtani, bëri një ngacmim me me dhe me vëllezërve të mi, për mos i lënduar vëllezërve që thotë që ata më bën mua dëm, po thotë bëri ngacmim shejtani me nesh. Jusufi su bëri gjë të keqe atyre, por nga edukata e tij e lartë. Pastaj i thotë inna rabbi latifun lima yasha. Thotë Allahu subhanahu wa taala është latif. Dhe ne kemi fol pak për emrin Allahu latif fund fare të mësimit fundit. Ne kemi treguar domthonjë që emri Allahu latif është një prej emrave që tregojnë për dijen e Allahut. Thotë Ibn Qayyim, emri Allahu latif përfshin dijen e tij të plot dhe të imët për çdo gjë
Edhe që Allahu subhanahu wa taala u çon njerëzit e tij besimtar, mirësitë e tij dhe mëshirën e tij në forma të fshehta, me anë të dijes së tij të plot, pa e kuptuar ta vetëm se përfundimi ka përqenë i lartë dhe i madh për ta, siç ndodhi me Yusufin alayhis salam. Me të gjitha gjërat që i dëgjuat vetë, domethënë që i ndodhin Yusufit alayhis salam, që pamjen parë do dukshin si gjëra të këqija, përfundimi kush ishte? Ngriti Allahu atë lart në dynja edhe në ahiret. Edhe bëri jetën e tij mësim edhe shembull për njerëzit. Sa herë lexonte Omeri, thotë që Omeri kur lexonte surën Yusuf qante, edhe donte shumë të sura. Për shkak të mësimeve të mëdha që kanë në këtë sure. Gjithashtu, gjëra të tilla kanë ndodhur edhe me Musa alayhis salam, edhe me profetin ton sallallahu alajhi wasallam. Shikoni për shembull shembullin e Musës alayhis salam për ta mbyllur mësimin inshallah. Si Allahu subhanahu wa taala bëri disa gjëra që pamjen parë duken si të këqija, por përfundimi i tyre ishte fitoria e të vërtetës. Kështu faraoni shikon një ëndër, sikur i vjen një zjarr nga, do të thonë i vjen një zjarr nga ana e Palestinës sotme, në Egjipt, dhe di çka kishte brenda. Dhe i thon, ata që shpjegojnë në ëndër i thonë që do lini një person prej Beni Israilëve, i cili do jesh shkaktar i shkatërrimit të pushtetit tënd. Atëherë ky do të vendosë të vrasë gjithë fëmijët. E i thotë Allahu, ti do vrasësh atë personin që ka caktuar Allahu që do shkatërrojë pushtetin tënd, ti do ta rritesh atë vetë me durët tua. E i thotë nënës Musait, hidhe në lum. E hedhën në lum. Shkon me faraoni. I thotë merre, rritë vetë atë që do ta vrasësh ti me durët tua, do ta therrësh. E rrit vetë. E ushqen, e mban në kështjell, në duart e tij, atë që ai kërkon ta vrisë, ta therrë vetë. Pse? Sepse është urtësia e Allahut ajo. Është dijet e plot për vendosin e gjërave në vendin e vet. E mbas i rrit pastaj me dijen e tij nxjerr atë. Mbami parë duke qenë friksuar, delej, thotë vrava një person, thotë. E del me vrap, largohet dhe shkon në Medjen. Musa alayhis salam. Aty ku nuk ishte pushtet faraoni. Aty i dhuron Allahu subhanahu wa taala mirësi dhe martohet. E largon nga varfëria. Aty pas e jep profecin dhe kthehet përsëri tek faraoni, por për herën e dytë kthehet si këshillues, paralajmërues, udhëzues në rrugën e drejtë. Edhe del për herë të dytë në pamjen e parë, kur ti e shikon, po ja mbath. I thotë Allahu subhanahu wa taala, ik merri domethënë Beni Israil dhe ik natën. Po ta shikosh si film, do thuash këta po ja mbathin vrapit, faraoni po i ndjek, ja i kapi këtu, i kapi atje, po do vdesin tani. Por në të vërtetë, ky lloj mbathje ose ky lloj largimi me vrap shpejt për tyre, ky ishte vetë fitoria, sepse e bëri Allahu këtë lloj gjëje shkak që të mbytet faraoni me gjithë ushtrinë e tij. Kështu Allahu subhanahu wa taala me dijen e tij të plot i nxjerr gjërat që dëshiron për robërit e tij besimtar në mënyra të fshehta. Në pamje të parë ato duken sikur janë gjëra të urryera. Në pamje të parë ato duken sikur janë gjëra që nuk na pëlqejnë, nuk janë të mira, nuk na bëjnë dobi, por dobinë e tyre di vetëm Allahu subhanahu wa taala. Prandaj edhe një prej selefëve në fund, po e mbyllim me këtë, thotë kur gdhihem, thotë nuk kam synim tjetër vetëm se atë që ka dëshirë Allahu të bëjë me mua. Thotë synimi im është ajo që ka dëshirë Allahu të bëjë me mua. Ja kam lënë Allahun dorë. Atë që ka caktuar Allahu atë dua dhon. Sepse e di shumë mirë që sikur të jepesh e mundësia të zgjidhe, nuk do zgjidhet dot në gjë më të mirë se atë që ka caktuar Allahu për atë mirë. Kjo është dija e Allahut subhanahu wa taala dhe kjo është shtylla e parë e kaderit, e cila duhet besuar për të gjitha. Allahu shpëlbojë të gjithë.